Kontekstin aktual geopolitik, kur kemi një Rusi në luftë që po tregon haptazi interesin për të destabilizuar edhe Ballkanin përmes Serbisë, kur kemi një të ashtuquajtur kabinet lufte në Beograd dhe një qëllim të qartë për Serbinë e Madhe, sa e rrezikuar duhet të ndihet Kosova sot? Do të ndihet mjaft rrezikuar për arsye se ne pam në Maqedoni në pushtet ardhën forcat pro-ruse, të cilat janë si rezultati i luftës hibride e cila po zhvillohet në vazhdimësi ndaj atij vendi. Në të njëjtën kohë në Maltëzi ndodhi po e njëjta gjë. Dhe askush nuk do ta kishte imagjinuar se shqiptarët do jenë ata të cilët do të ndikojnë që këto forca të kthehen ose të rikthehen ose të fitojnë pushtetin në këto dy vende, të me demokraci të brishta. Në anën tjetër kemi probleme të vazhdueshme edhe në sa i përket Bosnës, mirë po njëkohësisht kemi edhe kërcënime serioze edhe nga qeveritë e BE-s veç e veç, po edhe nga NATO dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat kam bë me dije se nuk do të lejojnë televizin as për një milimetër në rast se gjërat dikush dëshiron t'i përkësoj. Gjithë makineria e shërbimit inteligjent e ruse e serbe tani është e përqendruar në atë që është proklamuar më herët në politikën e kaosit. Për momentin, derisa Rusia është zënën, i ka duar të zëna me luftën në Ukrajinë, ne në këtë pjesë të Ballkanit nuk duhet të presim ndonjë radikalizim të situatës, mirë po, për shkallëzim po, po kjo do të varet varësisht prej mënyrës së si sillen qeverite këtu dhe vendeve që unë përmenda. Qeveria Kosovës ka një bartë të rëndë për ta vlerësuar realisht situatën, ka vetë fakti se është izoluar. Ne jemi dëshmitar që nga ardhja në pushtet të Zotit Kurti nuk ka pas asë një vizit bilaterale me ndonjë nga krerët e Bashkimit të Evropian apo Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Gjithashtu jemi dëshmitar se ministra jonë e punëve të jashtme nuk ka pas ndonjë takim të rëndësishëm të nivelit çfarë duhet të ketë një ministre e Kosovës në këto rrethana, kuptohet, vetvetiu tregon se kjo klasë politike është e izoluar. Tani vizita e fundit e kryeministrit Kurti në Turqi është një tendencë për ta thyrë këtë bllokadë, mirë po siç e dimi nga praktika për çështjet në Evropë vendoset në perëndim, jo në lindje. Prandaj një përgjësi të madhe se si do të marrin rrjedh gjërat kanë vetë qeveritë e këtyre vendeve, në radhë pa qeveria e Kosovës.